Përgjatë viteve, këto bukë e ndryshuan formën, por jo edhe shijen. Andaj Gjemail Selmani ka 3 dekada që vjen nga Podujeva për t'i bler ato në këtë fur, e cila është ndër më të vjetrat në kryeqytet. Selmani ka thënë se shijen që ka buka e furës 100 vjeqare nuk mund t'a gjesh askund tjetër. Tu kur jam të më banes rritë për zdo ditë, për vlovën që i marë për vjen edhe vlovë edhe une për i në të hije, zdo ditë në ditë, morëm ka 5-6 co, pa 10 co, pa qështë në shkojnë. Këna marë edhe 5 co, shkojnë për zicëri marëm 5, bukë këlla mua që marëm ka 10 co, pa në vetë i qëjmë atje, dhe të mira shumë i të bërë. Nuk i qëtë me njërë, dykush i qëtë me njërë të bukë këlla mua që ato janë shumë të mira. Tanë edhe bukë në fejkë. Fura Rekord, e cila gjendet në lagjen e kacalarve, dikur njëhej si fura e Azem Agjës. Këtë zanat, familja Qoqaj nga Prizreni, e ka të trashëguar brez pas brezi tash e një shekull. Pronari kësaj fure, Ramiz Qoqaj, ka thonë se këtë zeje e përcollën në 4 gjenerata. Ne si pronarët kësaj fure do të tëtë jemi prej vitit 1923, kurse kjo fur daton me, po thëm një 200 vjetë, sigurisht egziston kjo fura ma e vjetra në Prishtinë, ne jemi pronarë për vitit 1923, do të tëtë gjyshi jemi ndjeri a zemi, ka orë të me prej orë dhe jemi prej hasit Prizrenit, të nëjë baba Sadria, a gjallarët gani jo shefkiju i bishit, ata jenë të ndjerë të gjithë. Kurse tash si na matrit, une jëmë si pronari i ri i Ramizje, do me thonë që e trashigoj punën e bukpjekësit. Une e maj me në këtë furë ku kena punu për herë të parë, do me thonë se na kena punu para viteve 60, do tëtë kjo furë ka punu e vetëm me pjekjen e bukve, të kujshive këtu që kam pru me tepsia, kam pru tava, kam pru bukë, do tëtë nuk kanë prodhu bukë. Po, në vitet e 60-ta kam fillu për herë të parë gjyshi im me babën, me agjallarët i mi, kam fillu me prodhu bukë për hotele. Se në kodë komunizmit, në atë kodë anë e kanë shuj, kanë njësë të shku të liru, dhe të atë në atë kodë, ja kanë njësën edhe mëshit buka në përfurës. Dikur ishte ndër furat e para dhe më të njohura në Prishtinë. Familia Qoqaj u mundua me gjelozi që zanatin e të parve tua përcjell edhe fëmijëve të tyre. Drin Qoqaj, edhe pse i ri në mosh, ka thënë se i pëlqen të punoj zanatin e babajt. Po, mu më pëlqen shumë kjo zanat, sepse të parë të mi e kam punu, e ka punu dhe baba em, dhe pëse mësë me punu edhe në që është zanat shumë i mirë, me dhomë bukë dhe mi ju ndimu edhe tjerve, sa do pak. Klientët kësaj fure i qëndruan besnik me vite. Rushdi Hajdari, i cili është rritur me bukë të Qoqajve, ka thënë se edhe babaj i ti ka qenë klient i tyre. Ai kujton me nostalgji kohën kur prisnin me radhë për të bler bukë të ky vend. Kësaj fure e mërësi të nëzë të kusur vjetë. Babaj të cilë babgjyshi i Ramizit ka qenë këtu, fure e parë në Prishtinë që ka qenë kjo, fure e kacalarve. Baba jam ka arë që dhëmët të mësejnë e para 120 vjetë që të rrugin atë qenë kujshi. Bukë më të mirë atë këtu nuk i pasë Kosovë hishtë. Kjo ka qenë fura e parë në Prishtinë dhe kam pasë punë. Me mi gjadarë, me vladni kanë pënu e paliminerës për tyne. Në rrenë këtu bëjshë unë ka 50 vjetë, 100 vjetë vaktiftarit për pitalka. Rrenë a mëshin me marë gjysa nuk mëshin. Se kam pas punë shumë, edhe ne kam pritë mirë dhemë. Atëherë bukë më të mirë në Prishtinë s'ki pasë, se që kjo furë. Ka nërë pej i vranjërtit, pej i bregjët zidhët, pe kejtë tu, rani bojke këtu para iftarit, 200 vetë të i dhe i sheshin pitalkat. Kjo familje vazhdon edhe sot punën e saj, me të njëjtin vullnet dhe pasion si gjeneratat e para. Gjemail Selmani ka thënë se nuk do të ndërroj këtë vend me asnjë tjetër, sepse e shijon aromën e samunit të dikurshëm.